Kryetari i Bashkisë së Florës Ermal Dredha përgjat komunikimit të tij për mediat në investimin që po realizohet tashmë për rehabilitimin e rrugës së fshatit Bestrov, i pyetur nga gazetarët ka komentuar edhe aplikimin për investim të Jared Kushner, dhëndrit të Trump, në ishullin e Sazanit. Dredha thot se kërkesa e Bashkisë së Florës është të ketë sa më tepër investime në qytet, duke rritur nivelin e investimeve për të arritur nivelin e kërkuar të turistëve. Pavarësisht reagimeve nga qytetarët, sipas Dredhës, të gjithë kërkojmë një zhvillim të qëndrueshëm. Kreu i Bashkisë Vlorë thot se ende rreth këtij projekti nuk ka detaje, por sipas tij mirëpritet çdo investim i cili i jep ekonomi qytetit dhe qytetarëve. Ndër çështjet në 10 ditët fundit është pikërisht investimi i dhëndrit të Donald Trump pikërisht në ishullin e Sazanit, ndoshta në Zvërnet apo Karabrum. Keni pasur edhe një takim me kryeministin Rama prezent pak ditë më parë në Vlorë. Keni një reagim për të çështje sepse do të jeni edhe kryetari i bashkisë ku do zbatohet më tepër? Tani nuk e di pse komentoni si të nxehtë. Në fakt nxehtë është gjithmonë se kur ka shumë diell. Ose ku ka një, nuk e ditë, ndodhë diçka të me të që realisht të reqë vëmëndjen, apo ka një impact me njëshëm komunitet. Ne duham sa më shumë investime në qytet. Duham të rrisim edhe nivelin e investimeve, ashtu si që takon edhe nivelit të vizitorve që ne duham të thithim në qytetin tonë. Pra, varet se si e kemi në vizionin, pra kur themi ne, po edhe gjithë qytetarët kam bështybjen, sa doj që mund të ketë reagime në fund ditës, ne duham të zhvillohem në një mënyrë që është edhe të qëndrueshme, qoftë edhe nga ana ekologjike, apo qoftë edhe nga ana e mbrojtjes së terreneve, qoftë mbrojtur apo jo. Pra ideja është që ne të zhvillojmë, po të zhvillojmë paprishur. Dhe kam përshtypjen që koha do ta tregoj, sepse edhe nuk është se i kam detajet e këtij projekti dhe nuk mund të bikom ende më shumë, por që ne mi presim çdo gjë që realisht i jep ekonomi qytetit edhe gjithë blonjatëve. Dhëndri ish presidentit amerikan Donald Trump, Jared Kushner, ka plan të zhvilloj resorte turistik në ishullin e Sazanit dhe në zonën e Zvërnesit në Shqipëri dhe në Beograd. Kryeministri Edi Rama ka folur për projektin që do të ndërtohet në ishullin e Sazanit. Mësohet se përgjatë vizitës së kryeministrit Rama në Vlorë, dy ditë më parë, është diskutuar rreth projektit me pushtetin lokal të qytetit, territori se ku ka parashikuar zbatimin e tij.